Lundrojmë në vargjet e poetes Manushaqe Hoxha Laçi. Poezia e parë që kam shkëputur titullohet Me ty. Me ty netët kthehen në ditë. Hëna e plot i bën magjike. Qielli ngjan si gjerdani florint. Largësitë ndriçohen me fasho drite. Me ty në val ledhatuse i kthehen detit talazet. Zemërim i erës kthehet në fladë për këdhelës. Me ty shpërthen në malëngjim aroma e manushaqes. E thyhen dyshimet si materiale të brishta qelqesh. Me ty bota është univers krejt tjetër. Nuk ka kufi, është e mëndafsht. Ka ligje të tjera, jo si një botë e vjetër. Ka të lumturinë e qiellit të shtatë. Eci më tej me krijimin tjetër të poetes Manushaqe Hoxha Laçi, titulluar Nxënësve të mi. Unë shoh si rriteni në sytë e mi, sa herë që hapni klasa dhe libra, kur lini bangat e nxitoni për shtëpi, brenda vetes më vjen zbrazëtia. Me ju lexoj kodin e lashtë të jetës, se si preket maja e lartë e gëzimit, tek ju ja prek gjithë lulet pranverës, dhe ngrihem si shqiponj mes flatrimit. Dialogoj me sytë tuaj për dituri të etur, shoh të nesërmen pa paterica invalidi, me si ush më vjen në sy e ardhmja e pa prekur, më vjen ëndra e së nesërmes, vit pas viti. Jetoj me ju të sotmen e të ardhmen, ju jeni në moshën e fëmijëve të mi, jeni lulet që çelin për herë petale, ju jeni rrezet që më japin lumturi, edhe librat bëhen për mua ura gjigande, ku të dy ecime nuk ndalojmë kur, tek ju rritem dhe unë e bëhem si malet, me ju ngrohem në një zjarë, si në furë. Dashuri e humbur. Mu shfaqje sërish këtë mbrëmje shtatori, me busqeshjen e ciltër të bukur si dikur, hapa buzët të të flisja, po s'më doli zëri, diku në zemrën tënde kisha hedhur gur. Me hapin e lehtë si flutur më kalove pran, shikimin e ëmbël smadhurove si atëherë, indiferentizmi kishte dëpërtuar në damar, ndonse në trup e flokë të lulzonte e njëjta pranverë. Ndjeva dhimbje të thellë që mbushtonte shpirtin, kur nuk të kisha vlerësuar si e meritoje. Ah, të ishte e mundur si në film të ktheja shiritin, e të të dhuroja dashuri si që ti më dhuroje. Nuk doja të pranoja që të kisha humbur, kur vret një dashuri, pendesa nuk ka më vlerë, egoizmi vrastar më poshti shpirtin tim të mundur, në kopshtin tim mbetesh, gonxhe e pa çelur, për herë. Vargje kaq të bukura që kam kënaqësi t'i ndaj me ju, miqtë e mi të dashur të kanalit tim letrar, dhe vazhdojmë shkëpusim nga faqja e saj e Facebookut, pra e poetes Manushaqe Hoxha Laçi, Ikje pa kthim. Vjeshta u kthye te stoli ynë përsëri, me ditën e malluar e vetmin e natës. Ti mbete i mërguar në çvend se di, në cilin kontinent, në ç'pjesë të hartës. Gjethja e zverdhur në stol vjeshtën priti, me të prita dhe unë, gjatë, pritje pa orar. Në udhën e tyre si në të ndryshuar rritin, vetëm ti su ktheve kur dham puthjen e parë. Bised me fëmijët e mi. Ju dha shumë gjëra nga shpirti, nga vetja ime. Ju zgjodha fustanet e kostumet kur ishit kishit zë foshnje. Ju zgjodha sandalet, këpucët dhe lodrat mes vetrine. Ju mësova edhe si nëna shkronjat e para në fletore.
Ju mësova shumë gjëra nga jeta që provoj qenja ime. U shamatova me veten që sua fash do të gjitha. Tani ju e prisni vet biletën e makinës në ardhje e ikje e nuk trembeni më nga qenë që lehin të rugica. Tani, fshihem vet pas mençuris që mosha ju dha. Bahem nga njerë pas jush kur ka gur dhe fera. Gëzohem për hapat që hithin për muzje e hakime. Prudhët e jetës që ju presin si udhëtare tek dera. Dhe jetoj, mes misteri të mbëllet bukur të një nëne. Për ditët tuaja me ngjyra të gjata, të paprekura. Oh, është largë foshnjëria që zgjohet si tingull këngë. Largë është dhe vajzëria ime me ëndra të tretura. Do të mbaj në sy dorën tuaj që zgjatet e zgjatet. Në udhët që zhurmojnë ku zemra ndriçon kaq shumë. Oh, nuk dua kur të jeni fëmijë të vuajtur të një balade. Por oksigjen jetë që më jepni fuqinë stuhi dhe furtun. Kur një ditë të jetës të përkëdhelni vetë fëmijë, merreni këtë varg si një kartolin që zgjon vitet. Mbi flokë në kokën tuaj do të vë një kuror të florint me një urim brekullor nëne që kur nuk thinjet. Vargje shumë emocionuese, vazhdoj me të jesh njeri. Me sacarit të jetës, shpesh me klithma trishtimi kam qarë. Kam heshtur për të vrarë dhimbjen e dhimbja, shpesh më ka vrarë. Jam rëzuar në ullkryqe e shtigje në dritë dhe në ersirë. Jam gërvishtur, gjakosur e me thonë jam zvaritur për të ringritur për sëri. Kam dhënë shpres ku kam parë dhimbje e shpesh lot kam marë. Pa që në luft kam luftuar, kur dhe gjakun ma kanë vrarë. Pa më shirë shë më goditën stuhi, furtuna e rufe plot zjarë. Kam shtrënguar dhëmbët me durim si lis a shkëmbë në malë. Kam alkuar veten e jetën zhytur në mjerim pa fundë. E sërish një ëngjël, a djallë, më ka dhënë dorën të dilja nga i lumë. Koha na përplas. Dënone na kërkon falje ne fajtorve të pa faj. E ne sillemi me tokën rreth diellit, duke jetuar të gjitha ditët e stinët e saj.